93 milion lek të reja ose 930 milion lek të vjetra të pajustifikuara kanë bërë që Agron Zhukri, gjyqtari që njohu kuvendin e Berishës në luftën e brendshme të Partisë Demokratike, të shkarkohet nga Komisioni i Pavaruri Kualifikimit. Zhukri tashmë nuk është më gjyqtar dhe nëse nuk ka proces në KPA, largohet përfundimisht nga sistemi drejtësisë. Gjyqtari i Tiranës u ballafaqua në KPK më 17 prill, i shoqëruar nga tre përfaqësues ligjor në një seancë që zgjat ati rreth 5 orë gjysmë, por nuk mundi të justifikonte bilancet e tij negative me vlera shumë të mëdha. Sipas KPK, Zhukri nuk ka deklaruar pasurinë ndërsa të gjitha janë të regjistruara në emër të bashkëshortes së tij. Një shtëpi e rikonstruktuar 24 milion lek në vitin 1996, një shtesë tjetër në vitin 2006, një investim tjetër në vitin 2003 kur ka bler së bashku me një shoqëri një pasuri banes plus trual në masën 44 milion lek, një investim i një shumë me të vogël prej rreth 22 milion lekësh që do të sillte përfitimin e një vlere rreth 260 milion lek, 13 herë më të madhe, ndërkohë që investimi do të duhet të ishte 70 mijë euro. Blerja e një apartamenti në Qerret kur ka rezultuar me bilanc negativ në masën rreth 110 milion lek, blerja e dy apartamenteve në Tiranë për 280 mijë euro janë konsideruar disa prej pasurive të pajustifikuara nga tresha e gjyqtarëve të KPK. Nga analiza financiare ka rezultuar se Zhukri nuk justifikon dot shumën 210 milion lek të vjetra për periudhën për para vitit 2003 dhe 720 milion lek për vitet në vijim, një total prej 930 milion lekësh. Agron Zhukri ka nisur karrierën në sistemin e drejtësisë në vitin 1994 dhe punon prej më shumë se dy dekadash si gjyqtar në gjykatën e Tiranës. Ai u bë i njohur në marsin e dy viteve më parë kur mori vendimin për të njohur Sali Berishën si kryetari PD, vendimi i cili i urrëzoa më pas nga apeli për një anshmëri dhe mos respektim të procedurave. Por një vendim i gjykatës së lartë dhjetorin e vitit 2023 e riktheu sërish çështjen në apel për të marrë një vendim përfundimtar se kujt do t'i takojë vula e Partisë Demokratike. Zhukri është raportuar se ka pasur lidhje të hershme me ish-kryeministrin Berisha. Ai ka dalë në pas ndihmës gjyqtar në procesin e famshëm të gjykimit për grushtin e shtetit të 14 shtatorit 98 orkestruar nga Sali Berisha, për të cilin Berisha as nuk u mor në pyetje. Bashkëshortja e gjyqtarit Rezarta Zhukri ka qenë financiare pranë gazetës Rilindja Demokratike, organ në duart e Berishës. Më pas ajo ka qenë sekretare personale e Sali Berishës dhe më pas shefe e administratës, ndërsa në procesin për vulën e PD-s ai është akuzuar si i anshëm nga vet ish sekretari i përgjithshëm i PD-s, Gazmend Bardhi, tani në krah të ish kryeministrit, që akuzonte Zhukrin për takime me përfaqësues të Berishës përpara seancës gjyqësore.